çfarë do të gjeni në paketimin Deluxe. Në fillim do të gjeni tenxherën e madhe e cila vjen në 4.1 litër, e përshtatshme për gatim 4 deri në 6 persona. Kjo tenxhere, si edhe enët e tjera, vjen në një material fantastik dhe unik për kuzhinën tuaj, në materialin e mermerit i cili përdoret edhe në restorantet më luksoze, por këtë herë ju do të paguani shumë pak, do të gatuajmë në mënyrë tepër cilësore e do ta përfitojmë në mënyrë tepër ekonomike, që është shumë e rëndësishme. Gjithashtu në paketim ju do të gjeni edhe një tenxhere tjetër, e cila vjen në kapacitetin 2.5 litër. Edhe kjo tenxhere vjen me të njëjtin material, i cili rrit shpejtësinë e gatimit. Të kesh enë kuzhine me material mermeri të trefisht, do të thotë që mund gatuani deri në 35% më shpejt. Pra, një kushtim edhe i energjisë elektrike. Gjithashtu në paketim do të gjeni edhe qumështoren, ose siç e quajmë ndryshe, enën për të përgatitur salca. Perfekte, në kapacitetin e duhur, me të njëjtin material, pra mermeri trefisht, edhe kjo me kapakun original, i cili ju ndihmon për të eliminuar aromat apo papastërtitë në kuzhinë. Në këtë set fantastik ju do të gjeni gjithashtu edhe dy tigan në madhësi të ndryshme. Do të ndaj me ju një sekret shumë të bukur. Kapakët e tenxhereve mund t'i vendosni edhe te tiganët, që do thotë është menduar në detaj për çdo gjë. Një kuzhinë pastër e pajisur me kapak të saj, një kuzhinë e cila do t'ju haj fare pak kohë, që do thotë gatuajmë shpejt, ushqemi shëndetshëm dhe shijojmë ditën, që është shumë e rëndësishme. Në këtë set do të gjeni dhe një pajisje që jam shumë e sigurt do t'ju lojë me gojë hapur, një zgarë e cila vendoset edhe mbi sobë. Po, dhe unë po e tregoj edhe për ju. Ja tek është zgara me një fund të tillë i cili ju ndihmon për ta përshtatur në çdo lloj sobe, në sobat me gaz, në sobat me halogjen, në sobat elektrike apo edhe ato me induksion. Kjo zgar jo vetëm mbi sobë, por mund të vendoset edhe mbi furrë. Vjen në material të njëjtë si dhe enët e tjera, që do të thotë me mermer të trefisht, një pjekje fantastike në plot 36 cm për një gatim të përshtatshëm për 6 deri në 8 persona. E të mendoni që s'kemi mbaruar ende. Po si mund të mungoni në një set deluxe i gjerman aksesorët e nevojshme për kuzhinën, edhe ato në silikon që do të thotë nuk e përcjellin as pak nxehtësinë dhe ju lehtësojnë gatimin dhe procesin e tij. Ne në BCTV flasim gjithmonë me prova reale, kështu që po të regoj për ju vulën autentike që do të gjeni në të gjitha enët e gatimit Berlinger House. Të vulë autentike do të gjeni të dy tenxheret, të dy tiganët edhe të qumështoria që vinë në paketim. Kjo të regon se jeni duke gatuar me originalin që e solli në Shqipëri për ju, ekskluzivisht BCTV.